Kampionati kombëtar i futbollit të moshave ka startuar këtë ditë me ndeshje të javës së parë, spikat Vitoria Athelle Vllaznisë u shtatë mbëdhjetë në transfert me ekipin e Laçit, të cilin e ka mundur me rezultatin 4-0. Nga ana tjetër, disi surprizë ka qenë barazimi 1-1 i Vllaznisë u në 12, po ndaj këtij kundërshtari, 17-vjeçari Shkodra nuk e kanë patur të vështirë të vetojnë në Laç, madje gjithçka të vendosur në pjesën e parë, teksa futbollistët kuq që kanë arritur të shënojnë katër gola njëri pas tjetrit me autora Livoden, Papain, Bebizicin dhe Mojahin. Ndërkohë në minutën e fundit të pjesës së parë, Laçi ka fituar një penallti, por Syziu nuk arriti dot të kthejë në gol. Në të dytën duhet thënë se nuk pati më histori dhe gjithë takimi është mbytur në shive të thellë 4-0. Vllaznia u shtatë mbëdhjetë i bën nisjen e dur kampionatit dhe Tranjet, Bizi dhe Pirani padyshim që duken të kënaqur me këtë start, po për javën e parë të kampionatit. Ekipi tjetër Shkodran që merr pjesë në këtë kampionat, KF Shkodra u shtatë mbëdhjetë, ka luajtur në krye qytet dhe është mundur 3-0 nga Tirana. Ndërkohë Vllaznia u në 12 është ndalur një barazim dhe Laç ndeshin në javën e parë të kampionatit, ato të zhvilluan në transfert, ku që blutë drejtuar nga Tranjet, Zmiani dhe Kola kanë kaluar shpejt në avantazh, me anë të mesfushur Gjahysa që ka shënuar që në minutën 7, me pas ka dhe shumë raste tjera, por pjesa e parë do mbyllën në shifrat 1-0 në favor të ekipit të Vllaznisë. Në të dytën u menduan se do kishte golet e tjerë nga ekipi Shkodran, por nuk ka ndodhur kështu, sepse sulmuesit kanë shpërdoruar jo pak, por nga ana tjetër Laçi insistoi për barazimin dhe ia doli duke shënuar me anë të drejtës. Në minutën 87, një golisi i papritur për Vllaznin në 12, që mundohet të reagojë por pa rezultat. Përfundimisht 1-1 këtë ndeshje të parë të kampionatit. E kjo mund të konsiderohet një habi gabuar për ekipin e Vllaznisë, që konsiderohet pretendent për titullin kampion. Sa kaq po në javën e parë ekipi tjetër Shkodran AS në 12 është mundur me rezultatin e thellë 6-1 nga Tirana në fushën e kësaj të fundit. All right.